A është e fejuar Lediana? Reagon më në fund të jo. Protagonistja e misionit, Lediana, është komentuar sot në rrjetet sociale. Në media ka qarkulluar lajmi se ajo është e fejuar dhe po vazhdon të qëndrojë në emision. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Mirpo Lediana e ka mohuar dhe duke publikuar një postim në storyn e saj në Instagram dhe ka kritikuar mediat. Edhe ju, gazetar të ndyrë, apo çdo kush tjetër që nxjerr lajme të pavërteta, jeni thjesht llum i shoqërisë sonë. As të bëj story për ju, nuk e meritoni. Por megjithatë, vazhdoni shpikni meqense kurrë në jetën tuaj nuk keni ditur se çfarë të bëni diçka me vlerë. Puç. Kanë qenë fjalët e Ledianës. Lajmi se Lediana ka qenë e fejuar qarkulloi sot pas trazirave që shkaktuan Andi, Tea dhe Bearti. Thank you.